Pjesën më të madhe të ditës e kalon në këtë vend. E me mjetët për observimin e hapsirës është mjafti familiarizuar, duke pasur pasion astronomin, Milajem Nushiti, profesori astronomis, i bëri dhurat tokën e ti, shtetit të Kosovës. Kështu në rashinës të shtimës, undërtua observatori dhe planetariumi parë kombëtar. E ideja për ndërtimin observatorit ka qenë organizatës Astronomy Outreach of Kosovo, por për shkak të kostos së lartë për ndërtimin e ti, AOK i u drejtua institucioneve për ndim. Por në atë kohë është doshtë që ta kemi edhe një parcel ku me ndërtu. Për këtë arsye dhe është doshtë të zgjidhet një parcel dikun, kjo është foti që e kena zgjedhë këtu dhe e kemi ndërtu në këtë vend. Por në fakt kjo është trashëgimi nga baba dhe pikrisht pse është trashëgimi është doshtë edhe me pyetje dhe me marrë pëlqimin e tij, mirë po absolutisht janë kon plotësisht pajtimit edhe janë kon të lumtur që po bëhet kjo. Por çka është e veçantë e këtij planetariumi? E veçanta është se është i pari në Republikën e Kosovës si observator dhe planetarium kombëtar. E dyta është se në këtë observator gjendet edhe një teleskop i cili është solar për rritimin e diellit, që është më i madhi në Evropën juglindore. Në këtë objekt është sala e konferencave si dhe planetariumi, përmes të cilëve vizitorët mund të shohin nga afër projeksione yjesh, planetësh e objekte tjera qiellore. Ndërsa me një pagesë solide, për vizitorët është e hapur kjo qendër shkencore nga dita martë deri të dielën.